Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më shëndet. Se ta ndala në gjithë sartë. S'ka gjë pranverë se pritja që ta vazhdojsh, për mirëmëngjes gjithë ju që në ndishtni, uroj t'jeni zgjua mirë, e t'keni fjetur mirë po ashtu. Jemi sot e premte direkt në kap një gzim kështu për fundjavën, por ne jo se i do t'jemi edhe nesër, por... Por jemi pëthuajse në fund, edhe sot do ta kemi një edicion të ri, pa tjetër me shumë çka që do diskutojmë me tema të reja, me lidhje direkte dhe materiale që do sjellim për ju, për t'ja bërë sa më të këndshëm edhe këtë mëngjes. Do fillojmë me njëherë me lidhjen direkte, ku në garat ndërkombëtare me paraglajdizëm në distancë, për herë të parë mund të marrë pjesë edhe Kosova. Shaha me Ardallin na informojnë për detaje, kështu që ja kalojmë fjalën. Mirëmëngjes Shaha. Mirëmëngjes Shaha. Për gjithë miqtalormit, mirëmëngjes edhe për ju. Sot jam mirë se po takohemi edhe sot, edhe këtë mëngjes po fillojmë kështu së bashku. E sot po lajmërohemi këtu nga Federata Auranatike, nëse po e them mirë. Deri diku, këtu bashkë me mua është sigurisht Ardalli, i cili në fakt do të na flas për garën me paraglajd, e cila është mbajt para disa ditëve, dhe do të na tregojë më gjithësisht rreth kësaj gare, si ka shkuar përgatitja dhe gjithçka tjetër. Ardall, faleminderit që këtë mëngjes je bashkë me ne. Faleminderit juve. Çështë është edhe një herë Federata Aeronautike. Pak problem. Ora se fundit që nuk e thu mirë, kështu që në rregull jena. Si shkoi gara? E dim që tashmë vetë se ka. Po, gara që ka shkoj me sukses shumë, do më thonë, gjithë organizimi ke i mirë, kështu që rezultati final, do të thotë, shumë i mirë, jo rezultati si rezultati sportistëve, sa aty disa sportistë të ndonë matë knaqen se disa tjerë, gara ka qatë, po si organizim ke shumë i mirë, edhe vlerësimi për gjithë shumë i garës ke shumë i mirë, ishen 3 ditë garuse, do të është garu të premtën, të shtunën dhe të djelen, gjitha ditë fatmirësisht i patëm shumë të mira, moti ke shumë i mirë, kështu që patëm mundësi me bo fluturimet mira është do ditë diku rreth 40-50 km, varësisht për ditëve, në zonat në ndryshme të Prizrenit. Dhe keni përgjep Prizrenit? Po, zakonisht i zgjedhim do të thotë ose bjeshte Sharit ose bjeshte Nemuna, që të në dy venet më të përshtashme në Kosovë ku mujmë me bo gara soj për këtë paraglajdizmit në distancë, kështu që kësaj radhe kishim Prizrenin, zdo me thonë që herën në arshme kam më konë pra Prizreni, po është një prej veneve tonat preferune, po. Po besoj që edhe gara ka shku mi, ka pas në dojë vështirësi, ka pas në dojë probleme cilin kini ha, sepse dhe i herë din sidemas për paraglajt edhe moti është një prej pjesëve shumë të rëndësishme. Por ato thash, atin këna qenë me fatë, moti ka qenë nanën tonë, kështu që kemi pas mundësi 3 ditë garuse mi pas, thash pjesa tjetër e garës ka pas edhe vështirësi, muj me cek që ka në ka ndimu shumë në garë, dhe më i falenderu, ka qenë përkraja e FSK-s për këtë garë, do të të kemi pas një logistik të jashtëzakonshme prej anës FSK-s që nga kanë ndihmu, do të gjithë logistikën mi transportu, pilot, kemi qenë dikur rrëth 40 pilot ndërkomtar, edhe pjesa ma e fështire garës të ne është logistika mi ngjit njerës në malë, edhe zakonisht kërë shkon në malë rrugët nuk janë të asfaltume, kështu që logistika e tyre ka qenë ndihmë jashtëzakonisht e madhe për neve edhe na ka mundësu me bëni garë shumë të mirë. Cilat kanë qenë vendet, cilat kanë qenë bashkë me ju pjesë marrëse në këtë garë? Në këtë garë kemi pas pilot prej disa vendeve, kemi pas mas pari të rajonit që janë pilot Shqipërisë, Maqedonisë, Malit Zi, kemi pas të Bulgarisë, Rumunisë, kemi pas të Zvicrës, Anglisë, pile fitusi vendit parë është një pilot nga Zvicra, i cili që 2-3 vjetë me radhë vjen merë pjesë në të gara, kështu që ka mësu terenin dhe ka garu, jashtë zakonisht mirë kësaj radhe, ka dhe është problemin vetën e parë. Si undonë, undonë të knoqin, me qenë se është në bajt në pjesën e Prizrenit, që ju duke ajo pjesë saj përket lëshimit me paraglajt. E dim që sigurisht Zvicra, vendet e tjera, e kanë disa përparsima shumë dështa edhe kanë disa apsira tjera për dalim për i vendit tonë, dhe qëja ka qenë përshtypja tjera? Ata kanë jëndarë jashtëzakonisht knoqin, sepse tereni për fluturim është i mirë, edhe pa marë parasysh që vendet tjera mund me qenë edhe ndoshta ma të bukëra, ma të zhvillune. Na paraglajdist preferojmë gjithmonë me ndru vendet, mi pa vendet tjera. Kanë fluturun bjeshtë e Sharit që është një bukurie jashtëzakonshme, kështu që nëse më thët dikush që nuk oj knoqin edhe fluturon aty, diçka nuk jenë, nuk onë regullë aty. Përveç gara se cila tash për vitse për e cikim që tash më ka përfundu, sigurisht aktivitetet e ju jasë kanë të ndalur, unë e di që përveç gara s'kine dhe aktivitetet tjera me cilat mirën e. Cilat e në aktivitetet e rodhes në fakt me cilat do i realizoni?
Ne si federat do të kryesisht mire me organizim garave. Kjo është detyre federatës. Mirë po, kemi aktivitetet regullta do të që në fluturime për qef, fluturime komerciale që bëjmë si turistike për njerë që dojmë me përjetu në djenin e fluturimit. Po si federat do të mire me organizim garave. Kjo ka qenë një prej realisht gara e dytë ndërkomtare këtë vit që organizim Kosovë. Njërë ka qenë gara në Obilic, ka qenë paraglajdizm në precizion, kjo ke në Prizren paraglajdizm distance. Tashë kemi në shtator një garë që është kogja e madhe edhe presim që kam e pas shumë pjesë mars, është garë ndërkomtare në Suarek, është festari open, që është kohën kur në Suarek festohet, është festivali i rushit, edhe në festari në atë kohë është, edhe presim që kam e qenë garë jashtëzakonisht e mirë. Mas kësaj kemi planifikuar në një garë në Istok dhe në fund vitit do të thotë mbyllet sezona e kampionatit kombëtar, që është kampionati përbashkët Kosovë dhe Shqipëri në Pej. Do të thotë si vjet kemi zgjedhë Pejën si qytet ku bëhet ceremonia kryesore dhe shpallën kampion të këtij vitit për Kosovë dhe Shqipëri. Unë di që edhe ju personalisht keni ato lëshimet e juja shpeshta me paraglajt. Edhe di që tash me diso vite vetëse keni këtë dashninë e madhe për këtë lloj sporti. Ke pas ndonjë situatë të vështirë gjatë gjithë kësaj periudhe Ardal? Po patjetër, edhe njëri kur del në rrugë me ecë edhe 10 vjet me rend, ki një situatë të vështirë, kështu që ka pas situata të vështira, po paraglajdizmi është sport ekstrem. Cilësot si sport ekstrem, po në qëfë se do të të zbatuat në mrena parametrave të cilat është para pa me mu zbatu, reziku minimizohet. Kështu që ndo një moment që kena pas që konë ma e fështirë, ajo ka qenë përshkak neve se nuk e kemi respektu përshkak në natyren. Së të sot më njësë përshkak që koha është e bukur kështu me djel, po ka mjaft erë. Kështu që nëse shkojmë me fluturu sot, na pa tjetër që kena me pas shtërsi. Nëse zbatohet, mrenda parametrave definune, besoj që reziku është minimal ose zero. Unë një herë këmë provu paraglajden, po premtojmë kështu publikisht që kemi me provu edhe njerë bashkë, apo? Pa tjetër, kena me shku në Prizrenet, kena me bu një fluturim bashkë me dy edhe me ekipën krejt edhe me përjetu dhe të të nështë. Me sjellë gjona interesante dhe adrenalinë të shkësë. Pa tjetër, me zespresin. Ardal, më për të falenderoj shumë, pjuroj shumë suksese, dim që aktivitetet e juja agarat kanë me vazhdu ende, kështë që për të falenderoj shumë për kohem, pjurojmë shumë suksese dhe për shpesoj që kemi me utaku edhe herave tje. Falenderit juve, me zëpresim utaku edhe me bo fliturimin. Falenderit shumë. Falenderit. Mirë, nga kjo lidhje direkte, unë po kalej linjen të kjo në studio për të leta kemi herave të tjera. Falenderit shumë, shoha për gjitha këto detaje sa për këtë këti aktiviteti. Ndërkohë, ne tani do të...